Nata e mbrëmshme është përshkruar si një natë e vështirë për një familje në fshatin Bozovc të Malsisë Tetovës. Pasi që në orët e para të mëngjesit, konkretisht mes orës 3 dhe 4, në dy kasollat e familjes Esati ka shpërthyer një zjarr, i cili ka shkrumbuar në tërësi dritherat ushtimin e kafshëve, por edhe vet kafshët të cilat kanë qenë të lidhura brenda kasolles. Kryefamiliari Samet Esati për televizionin Koha rrëfen makthin e përjetuar të një nate më parë. Si pas ti, brenda kasoles fatkeqësisht janë djegur të gjalla 4 lopë dhe një kalë, ndërsa të parët që i kanë ardhur në ndim për shuarjen e zjarit kanë qenë bashkëfshatarët e ti, dhe më pas edhe zjarfikësit e Tetovës, por nuk kanë arritur që të shpëtojnë kafshët. Zjarit ka shpërthi natëm, ka vëra 2 e gjistë, që tërë ka sigur i nga këto fletë, veç kanë marrë në tregu dikush. Se që se akal, kur dullum, veç, ishte marrë furma ajes. To kanë qenë shtëpi të vjetra, pa? Mashën, gjantë i kina vajtë. A ka dëmtu me gjansë? Po, ka 3 lopë e një kallë. Ta me thëmë, jo, 4 lopë e një kallë. Me thëmë janë djekë krejtë? Ato vijqe e lopë, vijtë 4, janë kanë një kallë i pjesë. Ato janë djekë krejtë. A kanë pasë rezervë, ushqime, gjanë? Po. Kina pas 700 qivu, drifta për gjallët edhe 500 qivu mail për një njërës, që të i kam ajsi magazina kam shkjo. Komandanti i brigadës kundër zjarit në Tetov, Uka Aliti, është shprehur se pas lajmërimit nga banorët e fshatit Bozovc për një zjar të madh, ata me urgjencë janë nisur për të shkuar në vend ngjarje dhe për të ju ardhur në ndim këtyre banorëve për shuarjen e zjarit. Me ndimin e banorëve të fshatit Bozovc dhe pjesëtarëve të ekipit të zjarfikësve, është luftuar më shumë se 4 orë në kushte teje të vështira dimri dhe më në fund kanë arritur të lokalizojnë zjarin, si dhe njëkohësisht të shpëtojnë edhe një shtëpi të banuar nga zjari i cili kishte kapluar kulmin e saj. Shkuam në vend ngjarje dhe pam që digjeshin, bëhte fjalë për 4 objekte. Të gjitha 4 objekte dishin nën flakën të zgjarit, ku 3 prej tyne ishin mini ferma, mund të them mini ferma, me që kishin kafsh, ku fatkeqësisht, njëna mini ferm tërësisht u doq dhe kafsh. Ishte 3 lopë dhe 3 kuaj, cilët u dozhën, shkrumbuan me gjithë atë objektin. Vlen të theksohet këtu që përveç këtyne 3 mini fermave, ishte e kapluar nga zgjari edhe një shtëpi banimi, ku njerëzit banorët ishin brenda. Mirë po, me angazhimin tonë, maksimal, mund të them se kemi punuar mbrëm jashtëzakonisht në kushte të shumë vështira, me që temperaturat ishin shumë të ulta, shumë të ftoftë. Ndryshe, fatmirësisht nga ky zjarr nuk ka viktima në njerëz. Disa banorë të këtij fshati si pasoj kanë marrë disa lëndime të lehta trupore gjatë intervenimit në shuarjen e zjarrit, ndërsa pasojat e tjera nga ky zjarr janë pasoja materiale, si dhe ngordhja e kafshave të cilat janë djegur brenda kasolles. Nga policia e Tetovës njoftuan se hetimet rreth këtij zjarri do t'i realizojnë gjatë ditës së nesërme. Nga njësia territoriale kundër zjarit në Tetov apelojnë deri tek të gjithë qytetarët që të kenë shumë kujdes, të pastrojnë ogjaqet e shtëpive të tyre, si dhe kujdes të veçantë të ju kushtojnë bombolave të gazit, pasi që shumica e rasteve të zjarit vinë si pasojë e tyre.